pylli, për mirabet ka siguruar me ushqim, strehim dhe sigurisht edhe me material drusor. Lënda e drurit nuk është vetëm e domosdoshme për të bërë mjete, por edhe si burim i parë i energjisë që njerëzit mund të përdorin në çdo kohë të vitit. Dritën e diellit, ujin dhe gazin karbonik, druri transformon në oksigjen dhe biomasë. Për shembull, ky druau në moshën 80 vjet mund të kap një tonë CO2. Në natyrë gjenden shumë specie drurësh. Ata ndryshojnë nga strukturat e fibrave drusore dhe nga densiteti. Kjo do të thotë se ata mund të përdoren në mënyra të ndryshme dhe se prodhojnë sasi të ndryshme energjie. Drurët e zjarrit, në ndryshim nga nafta dhe gazi, nuk përmbajnë gjithmonë të njëjtën sasi energjie. Shkaku kryesor është uji që është depozituar në brendësi. Drurët e freskët përmbajnë deri në 50% lagështi dhe uji nuk digjet. Ky kilogram druahu i freskët ka një vlerë energjie prej 2.16 kWh. Pas 6 muajsh ai përmban 3.3 kWh dhe pas një viti një kilogram ahu jep 4.15 kWh. Pothuajse sa dy fish i drus në gjendje të freskët. Vendi i magazinimit të druve të zjarrit duhet jetë i mbrojtur nga shiu dhe i aerosur. Dru duhet të çajnë dhe të stivosen në mënyrë që ajri të kalojë nëpër bosh lëqet. Ato nuk duhet të jenë në kontakt me tokën. Për djegje ideale, drurët e zjarrit duhet të kenë një lagështi prej rreth 15%. Në kushte të përshtatshme, ruajtja kjo arrihet pas rreth një viti. Le të shohim tani se si digjet druri. Djegja ndodh në tre faza. Së pari, druri thahet derisa të avullohet i gjithë uji. Sa më e lartë jetë përmbajtja në ujë, aq më shumë energji merr. Në 150 gradë Celsius, druri fillon të kthehet në qymyr, duke shliruar në të njëjtën kohë gazra. Kjo fazë quhet pirolizë dhe zhvillohet deri në 550 gradë. Faza e tretë fillon kur gazrat e drurit oksidohen dhe prodhojnë nxehtësi dhe dritë. Më në fund, energjia e kapur nga dielli është vënë në dispozicion të shtëpisë. Të gjitha përpjeket për rritjen, furnizimin me druzjari dhe tharjen janë shlyer plotësisht. Sot për përdorim në shtëpi, ka një shumë llojshmëri të madhe të pajisjeve për djegjen e drurit. Në Evropën lindore, janë shumë popullore sobat që përdoren për ngrohje dhe gatim. Megjithatë, vetëm 20% e energjisë së drurit transformohet në nxehtësi, jo më shumë. Por sa energji mund të merren nga drurët e zjarrit në një sobë moderne? Këto soba funksionojnë pothuajse plotësisht në mënyrë automatike. Drurët vetëm duhet të vendosen në furrë. Soba ndizet automatikisht dhe piroliza ndodh vetëm në njërën anë ku janë stivuar drut, duke mundësuar që drut të shpërbëhen. Oksidimi zhvillohet në dhomën e veçantë të djegjes për të garantuar një reakcion të pastër. Gjithashtu, para se të largohen nga oxhaku, gazra transferojnë nxehtësinë e tyre në furrë dhe për ngrojen e ujit. Efikasiteti një sobe të tillë mund të arrijë mbi 90%. Oxhaku është motori i zjarrit. A i siguron në rrugën për shkarkimin e tymit të nxehtë, i cili largohet nga shtëpia. Kjo ndihmon në furnizimin e sobës me ajër të pasur me oksigjen, dhe transporton gazrat e djegjes dhe grimcat larg nga mjedisi i familjes. Tërheqja nga oxhaku, apo fuqia, varet nga diametri i tij, temperatura e gazrave dhe madhësia e zjarrit. Oxhaku duhet të pastrohet rreth një herë në vit për të paksuar mbeturinat e grumbulluara. Duke mos e bërë këtë, mund të ndodhë një ventilim i keq, çka mund të çojë në grumbullimin e monoksidit të karbonit dhe grimcave brenda shtëpisë. Kjo mund të shkaktojë edhe zjarr. E gjithë kjo paraqet rreziqe serioze shëndetësore për familjen. Madje në disa vende të rajonit, Komisionit Ekonomik Evropian, të OKB-s, ka ligje për të siguruar mirëmbajtjen e dhur. Një oxhak që punon mirë jep më shumë ngrohje për banesën tonë. Por nxehtësia do të përpiqet për t'u larguar nëpërmjet çdo materiali. Ideja më e mirë është përdorimi i atyre materialeve që janë përçues të këqij të nxehtësisë, duke mbajtur aty ku është, të tilla si polisteroli, leshi apo dhe vedruri. Këtu është ana. Në dhomën ku ajo banon, nxehtësia largohet nëpërmjet mureve, tavanit dhe madje edhe përmes dritareve të mbyllura, si mund të shihet nga përdorimi i kamerave termike. Sfida është që të bllokohet sa më shumë nxehtësi të jetë mundur. Izolimi i tavanit, mureve apo dritareve mund të mbajë nxehtësinë aty ku është e nevojshme.
kështu që Ana nuk ka nevojë për më shumë druzjari për të ngrohur dhomën e saj. Gjithçka është në duart e Anas, si përdoret soba për ngroje, çfarë lloj druzjari përdor dhe sa lagështi përmban. Ajo mund paranaloj emetimet e dëmshme dhe grimcat që ndotin ajrin brenda dhe jashtë shtëpisë. Ana është qendra rreth cilës rrotullohet çdo gjë. Duke informuar vetë dhe duke përhapur fjalën, ajo mund ndryshojë mënyrën se si të përfitojë familja e saj brenda shtëpisë nga drutë e zjarrit. Kjo ndikon në sasinë e druve të zjarrit që merren nga pylli, në punën që bëhet për prerjen e tyre, kohën e ngrojes dhe në shpenzimet e familjes. Ju mund të pyesni se çfarë ndodh me gazrat pasi ato largohen nga oxhaku. Gazi karbonik CO2 i emetuar është i nevojshëm për rritjen e druve, duke mbyllur ciklin e karbonit, ndërsa grimcat e imta duhet të përmbahen në minimum pasi ato kthehen në teren. Kjo është arsyeja pse duke përdorur druzjarin nga pyjet që menaxhohen në mënyrë të qëndrueshme, kjo është jo vetëm në të mirën e rajonit dhe të buxhetit tuaj, por edhe për klimën që e ndajmë ne të gjithë. Lexoni lidhur me drutë e zjarrit që përdoren në familje dhe merrni më shumë nxehtësi me më pak druzjari.